Pasuajse 2 vitesh të kufizuar në lëvizje për shkak të COVID-19, Komiteti i Ekspertëve vendos të heqë orën policore. Prej 3 marsit baret dhe restorantet do jenë të hapura pa kufizim orari. Vazhdo të mbetet në fuqi rekomandimi për mbajtjen e maskës në të gjitha ambientet e mbyllura. Vijon të mbetet në fuqi dhe lejimi për grumbullimin deri në 50 persona në për këto lloj aktivitetesh. Përgjatë muajit shkurt ka pasur një rënje të infektimeve dhe shtrimeve në spitale. Në një shkurt ka pasur 134 të shtruar në spitalet COVID, ndërsa në një mars 45 pacient. Rënje të infektimeve ka edhe në grup moshat e reja. Fatmirësisht, të javën e fundit bërëm një ulje të ritmit të shtrimeve, madje 2 ditët e fundit nuk kemi shtrime të fëmijëve dhe aktualisht 7 fëmijë janë të hospitalizuar, janë në gjendje të qetë, stabilizuar në pritje të përfundimit të terapisë. Komiteti i ekspertëve të shëndetësisë ka sugjeruar vaksinimin e të gjithë fëmijëve nga mosha 12 vjeç.